përshëndetje. Takojmë si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë, në kontinentin evropian sipas Meteoal. Rënje graduale e vlerave barike do të bëjë që moti të mbetet në ndikimin e këthjellimeve dhe vranësirave të lehta gjatë orëve të para të ditës. Por pasdite, do të zhvillojë vranësirat kryesisht në zonat jugore duke sjellë edhe rrebesha fatshkurtër shiu. Ndërsa zonat veriore dhe pjesa qendrore e territorit do të vijojë me këthjellime dhe vranësira të shpeshta. Temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në mëngjes, por mesdita do të sjellë një rënje të tyre duke luajtur nga 16 në 34 gradë Celsius. Rëdhë frymëzimtarëve gjatë orës të parë të ditës, por e fortë natën, duke arritur shpejtësinë prej 40 km në orë nga drejtimi jug-perëndimor. Dhe për pasoj, në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim treball, po cilat do të janë kushtet e motit për ditën e nesërme. Edhe nesër do të vijojë një rënje vlerave barike, duke diktuar deri në mesditë. Mot me alternime këthjellimesh dhe vranësirash, por më të dukshme do të jenë në zonat jugore të vendit duke sjellë edhe shira të përkohshëm. Her pas here do të ketë edhe stuhia fatshkurtër të erës dhe më të theksuara do të jenë në zonat bregdetare. Gjatë pasdites, shira do të përfshijnë pjesën më të madhe të vendit. Parashikohet që orët e vona të mbrëmjes të sjellin përmirësim gradual të kushteve atmosferike. Temperaturat e ajrit do të pasojnë një rënje vetëm në vlerat maksimale, duke u lohatur nga 17 në 33 gradë Celsius. Erët do të fryje fort në tokë dhe në det, me shpejtësi prej 60 km në orë nga drejtimi jug-perëndimor. Dhe në brigjet detare, dallgëzimi do të jetë 6 ball. Për ditën e nesërme, rajoni i Ballkanit, Europa Qendrore dhe veriu i kontinentit do të vijojnë me vranësira të shpeshta dhe të cilat her pas here do të gjenerojnë rrebesh shiu. Ndërsa këthjellimet do të paraqiten mbi zotëruese për Europën jug-perëndimore dhe atë lindore. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë takohemi nesër.